E pangjar, policia po bashkohet me protestuesit. Deputeti demokrat Ervin Saljani thot se protestës së sotme të opozitës po i bashkohet dhe policia, që sipas tij nuk po i bindet urdhrave të Leshajt dhe Ramës. Sipas Saljanit, vet policët po inkurajojnë qytetarët që të reagojnë edhe për ta, edhe për shkeljen e dinjitetit të tyre. Reagimi Saljanit. E pangjar, protestës më masive qytetare po i bashkohet edhe policia. Policia po bashkohet me qytetarët. Thirrje politike të ministrit dhe kryeministrit, policia po i përgjigjet me mosveprim dhe mendim ndaj protestuesve. Ende pa filluar, protesta i dha efektet e para. Policët që janë nxjerrë në rrugë për të kontrolluar protestuesit po inkurajojnë protestuesit të reagojnë edhe për ta. Vetë efektivët duan të bashkohen protestës së qytetarëve. Ndërkohë që drejtuesit politik të Ministrisë së Brendshme kanë zgjedhur të shërbejnë verbërisht krimit dhe padronëve, policët e thjeshtë kanë zgjedhur anën e qytetarëve, sepse njësoj si qytetarët e tjerë, efektivët paguhen keq dhe tohen edhe më keq, duke qenë në mes të zjarrit të krimit dhe tradhtisë e prorëve politik. Sot në 11 të gjithë në bulevard, eja dhe ti, në këmbë për Shqipërinë, ka shkruar Saljani.